Ambasadori amerikan Christopher Hill shprehu pritjen se me 2 maj në Bruksel do të ketë diskutime intensive për bashkësinë e komunave me shumicë serbe, por që mendon se fundi kësaj çështje është afër. Ai tha se edhe pse ka tensione në ajër dhe ai ndjen se çështja është e rëndësishme dhe se do të shohim diçka të rëndësishme. I pyetur se me çfarë do të ishte i kënaqur Washingtoni në bisedime, Hill tha se do të ishte i kënaqur me formimin e asociacionit, datat që po caktoheshin, se e di se nuk do të ndodhë me 2 maj, por se beson do të ketë mirëkuptim në atë që duhet bërë. Sapo që është asociacioni të përfundojë, ne duhet të shohim përpara në aspektet e tjera të normalizimit, tha Hill. I pyetur për faktin se Serbia është si shpërblim liberalizimin e vizave për Kosovën, Hill tha se liberalizimi i vizave është proces i veçantë, sikurse dhe kandidatura për antarësimin në Këshillin e Evropës, por e kuptom se serbët ndihen kështu. Ai tha se Serbia do të jetë anëtare bashkimit evropian.